John Wilkinson nga Universiteti i Yorkut me ekipin e tij të hulumtuesve udhtoi në 72 vende të botës për të testuar ujrat për 14 lloje antibiotikësh të zakonshëm. Ai gjeti antibiotik në 65% të lumenjëve që testoi. In a few cases we found that kishim raste kur niveli i antibiotikëve në lumenj ishte 300 herë më i madh se sa niveli i lejuar. Ky rast ishte në Bangladesh. Gjetëm disa prej shkaktarëve të kësaj që lidhen me mënyrën se si trajtohen mbetjet. Policy related and the way that we dispose of waste. Por nga vinë gjithë këto kimikate? Wilkinson thot se ende është e paqartë. It's hard to place a blanket statement over. Është vështirë të përgjithsohet në të dhënat tona. Krejt çfarë mund të themi është se kemi identifikuar pjesët ku niveli i këtyre kimikateve është shumë i lartë. Grumbullimi i të dhënave u mundson hulumtuesve që të gjejnë mënyrën se si të pengohet kjo dukuri e rrezikshme. Për herë të parë mund të themi se po, në këtë vend, në këtë lumë, duhet të rikthehemi dhe të hulumtojmë më tej. Duke identifikuar se si ka ndodhur ndotja, do të nxjerrim përfundimin se çfarë duhet të bëjmë, cili është hapi i madh i radhës. Marrja e veprimeve është prioritet sepse këta antibiotik mund të jenë shkaku i përhapjes së bakterieve rezistente ndaj medikamenteve. So this is really where you're seeing. Këtu mund të shihni nivelin e lartë të kimikateve, por në kohën që jetojmë, këto bakterie dhe infeksione mund të barten nga Nairobi në Londër brenda pak orëve. Wilkinson thot se gjendja më e rënduar është në Afrikë dhe Azi, por nga rreziku nuk përjashtohen as Evropa, Amerika Veriore dhe ajo jugore. Prandaj, hulumtuesit thonë se ky është një rrezik global.